Komisioni ankesave dhe sanksioneve hodhi poshtë ankimimin e Partisë Demokratike për vendimin e KQZ-s që lanë detyrë kryetarin e bashkisë Mallakastrës, Qerim Ismailaj, të cilin e akuzon për shkelje të ligjit të dekriminalizimit. Përfaqësuesi ligjor i PD-s, Ivi Kas, kërkoi nga Kas të ndryshonte vendimin e KQZ, duke qenë se personi në fjalë ka kryer një vepër penale dhe është dënuar me vendim të formës së prerë e nuk e ka raportuar atë në formularin e dekriminalizimit siç e kërkon ligji. Është dënuar me vendim penal formës prerë në shtetin Greqi. Ndërsa përfaqësuesi Qerim Ismailajt u shpreh se një vendim i tillë në shtetin grek përkthehet në një vendim me gjob në Shqipëri. Kërkojmë konfirmimin dhe vijimin në detyrë. Në përfundim të seancës me shumicë votash, Kas rrezoi kërkesën e PD-s dhe la në fuqi vendimin e KQZ-s, sipas të cilit Qerimaj do të vazhdojë detyrën si kryetari i bashkisë së Mallakastrës. Me shumicë votash vendosi rrëzimin e kërkesën ankimore numër 58 datë 7/7/2021 depozituar nga subjekti zgjedhor Partia Demokratike e Shqipërisë, lënien në fuqi të vendimit numër 422/7/21 të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. PD tashmë ka kohë 45 ditë për ta ankimuar vendimin e Kas në gjykatën administrative të shkallës së parë Tiranë.